kurimin të kibi sa pa të viti gjekë. Por që në gjdo meq e ki hynë me muzikën e marrë shi Uqëkës. Por shtu e ki edhe emblime në Uqëkës, edhe në shorëce, edhe në për konferenca kur dhe lekin kapel. Normal, no, emblime shajt, emblime Uqëkës, edhe krenuar në për atë emblem, besoj juve që në po krejt shqiptartë, se mos me pas këtë qenë Uqëkëja në arsi shumë ku jemi sot, të lirë shumë e normal, anë një emblem se umë jepë forcë edhe këqyre, se janë të doshë me një losë, ose provojnë me një losë këtë emblem. Unë e du me kalëzu si sporte, se ma merë menja sportistat, artistat janë diplomatë ose ambasadorët më të mirët në shtetit, ose muj me koma më të mirët, e provoj me një pak sens, edhe unë smoj atë shumë për shambull me përfacu, po me një sand vogël provoj emblemen pak me kalëzu si o emblemen me shajt, e si ambasador me... A ka ndonë do njerë me që një provokum në konferenca ose edhe në meqet boksit, kër i dojnë me emblem të Uqëkës? Po njëtoj në Gjermani, normal e dinë se tash shkujnë edhe gazetat e televizionet edhe në Gjermani për mu. Ka ndodhë për shemull, kër jëmë konë në gazetë se vjen edhe fotografi me bona i foto për gazetën për shkrimi se e kanë. Edhe ato i kam për shembull shortset e kam e blenë me në marrë shortset e meqit. E kur e kam bërë foto, normal mase ne i pak thëjshim pse me këta e këqërshin me ikë ose ka ndohë se edhe i kanë rruta një foton. I kanë marrë një foto ku nuk do këtë mbleja, se normal vina shta edhe ankesa ndaj nash serbet, se e ka po kanë thonë pse këtë mblem, qyshi kanë edhe më kanë ofru shpesh. Mos del me ta deri tash në regullë, po tash ja ordhme në nivel, mosin ka nacionalizme. Por agimi jo cili ka qenë? I qetri. Unë e kam minimin tem, vetë vetën se në roj. Nuk e baj emblemen me marruaj qajtë të baj show, po e baj pej zemre. Në sen se e baj pej zemre, atës mund është me lo me ta marrë. Në gjosi se ka dikush minimin e njajtë, e ko për vetë, unë e kam temin.